Një tjetër hotel me 5 yje i shtohet kryeqytetit shqiptar. Hotel Marriott International, një ndër kompanitë më të njohura në botë, do të jetë në projektin e arenës kombëtare. Tani më një pjesë integrale dhe do t'i jap programit të gjithë kompleksit të arenës kombëtare një përmasë edhe më tërheqëse, edhe më spektakolare. Në sy të kryeministrit, ky është finalizimi një operacioni që disa kohë më parë dukej fantazi në Shqipëri. Qëllimi final ishte për t'i dhënë vendit hotele me 5 yje të vërtet. Dhe Shqipëria të mos mbetet më i vetmi vend si ç'ishte deri dje, pa asnjë lloj hoteli me 5 yje reale. Se me yje të prera vet, të lyra me të verdhë dhe të ngulura në për taraca, ne kemi qënë të parët në Europë. Po me 5 yje reale, ne faktikisht jemi deri tani të fundit edhe në rajon. Kryeministri Rama sqaron dhe ata që thonë se hotelet me 5 yje u shërbejnë vetëm një grupi të caktuar njerëzish. Shumë kush përpiqet ta komentoj sprapthi këtë fokusimin tonë tek hoteleria me 5 yje. Si t'ishte një politik për të pasurit dhe për një grush njerëzish. Në fakt, e kundërta është e vërtetë. Kryeministri Rama njoftoi se janë në pritje të një tjetër marrëveshje, këtë herë me Hyatt, një markë që deri pak kohë më parë ishte e paimagjinueshme se mund të vinte në Shqipëri.